Në një kohë kur një pjesë e mirë e personave aktiv për punë në qytetin e Gjirokastrës janë larguar në vendet të Bashkimit Evropian, në këtë qytet ka nisur të vinë punëtorë të huaj për të përmbushur kërkesat e subjekteve që operojnë në fusha të ndryshme. Kamera A2 ka vizituar 4 shteta si indian që ka nisur të punojnë në një punishte të përpunimit të gurit. Administratora e firmës shprehet se nevoja për krah pune dhe pamundësia për të asiguruar atë në vend e ka detyruar të kërkoj të punsoj punëtorë të huaj. Kemi kërkuar që të plotësojmë numrin e punëtorëve që na duhen me punëtorë nga brenda vendit, por e kemi patë të pamundur pasi fuqia punëtore, sidomos të rinjt, janë larguar. Jemi detyruar që të kërkojmë punëtorë nga jashtë. Për momentin kemi marrë 4 punëtorë të huaj, indian, duke vapar tregun e punës dhe kërkesa që kemi për punë, mendojmë se do kërkojmë dhe punëtor të tjerë, do të zgjerojmë. Edhe pse të rinë në moshë, shtetasit indian shprehen se ndihen mirë në Shqipëri, duke vlerësuar që nga paga deri tek mikpritja e popullit shqiptar. Good. Albania job here. Ndihem mirë në Shqipëri. Edhe puna në këtë kompani është e mirë. Paguemi $600 në muaj dhe është mirë për momentin. Nuk kemi ndërmend të shkojmë në vende të tjera. Edhe populli shqiptar është shumë i mirë këtu. Company good working, good day these people. Sipas statistikave zyrtare nga zyra e punës në Gjirokastër, deri tani janë regjistruar më tepër si 100 persona të huaj, kryesisht indian, të punësuar në ndërmarrjet e ndërtimit dhe të prodhimit të ushqimeve.